Kemeri. Ambasadori amerikan në Kosovë ka dhënë përgjigje pyetjeve nëse qeveria ishte koordinuar me aleatët ndërkombëtar për vendosjen e masave të reciprocitetit me Serbinë. Këto pyetje janë shtruar pasi Kosova është tërhequr nga zbatimi i këtyre masave, pikërisht pas rekomandimit që kishte dhënë shefi i diplomacisë amerikane në Prishtinë Jeff Hovenier. Ky i fundit ka thënë se masat për targat dhe dokumentet serbe janë në përputhje me marrëveshjet e Bruxelit dhe se ato ishin të koordinuara me komunitetin ndërkombëtar. Shërbamir pret vendimin e liderve të Kosovës për ta pezulluar përkësisht zbatimin e masave të reciprocitetit për targat dhe dokumentet për hyrje dalje. Të dyja masat janë plotësisht në përputhje me marrëveshjet e Bruxelit dhe ishin të koordinuara me komunitetin ndërkombëtar. Shtyrja për një muaj e masave të reciprocitetit po shihet si një mundësi që palët të gjejnë zgjidhje për t'u shmangur për shkallëzimin të situatës siç ndodhi të dielën në 31 korrikut. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Fatmir Humolli ka thënë se nuk pret destabilizim të veriut, megjithse sipas tij nuk përjashtohet mundësia e tensioneve kur këto masa do të hyjnë në fuqi më 1 shtator. Është krijuar një përshtypje të shtetit serb dhe të partitë politike që Kosova nuk ka kapacitete me mbrojt vendin e vet. Kurse e vërteta është krejt ndryshe se Kosova ka kapacitetet mjaftueshme me mbrojt kushtetutën e vet, me mbrojt vendin e vet. Dhe ky ballafaqim është shumë normal që ka mundësi që do të nervozojnë forcat shovene serbe të provojnë, por nuk do të kenë mundësi me bë asgjë kundër shtetit Kosovës. Kurse deputeti i PDK-s Isem Berisha ka kërkuar nga ekzekutivi që vendimet e tilla të shqyrtohen mirë pasi zbatimi i tyre duhet të bëhet me profesionalizëm të shtuar. Për shkak dialogut dhe raporte me Serbinë dhe vendimarrja duhet të jetë harmonizuar me partnerët tanë ndërkombëtar me theksit të bashkuar të Amerikës. E jo ta sjellim vetëm pastaj të marrim një vendim në 11 natës tonë po tërheqem. E keni pas çfarë jo seriozitetit është fash ka qenë një shqetësim të merrues, trishtues për qytetarët të Kosovës. A dini sa familje kanë qenë në pikat kufitare duke pritur me hinë Serbi ose duke kaluar nëpër Serbi? Dhe çka nëse ky eskalim reflekton me hakmarrjen ndaj tyre brenda? Ose edhe nëse ju, kush e hes frikën edhe shqetësimin e qytetarëve? E njësit e politikës në vend kanë thënë se periudha një mujore atë sa shtyrë zbatimi i reciprocitetit, si pas tyre mjafton që tensionet e ullën dhe palët të gjenë zgjidhje për këto çështja. Nuk pres tensionet të reja, unë pres se qeveria Kosovës pas një muaj të zbatoj këtë marveshje, dhe naturisht një muaj ko besoj që është mjaftueshme për të shtesionuar situatën në pjesën veriore. Para se reciprociteti për targat dhe dokumentet serbe të hynte në fuqi më 1 gusht, situata në veri të vendit ishte tensionuar me strukturat ilegale që kishin nxitur serbet lokal të bllokonin rrugët, që çonin në dy pikat kufitare në Jarinje dhe Brnjak, duke u lëshuar edhe alarmi i gjendjes së jashtëzakonshme. Pas këtyre zhvillimeve në koordinim me SBA dhe BE, Kosova ka shtyrë për një muaj zbatimin në këtyre masave.